Kleant Laçi, 59 vjeçari nga Tepelena, ka rënë pre e dhunës barbare të tre personave mbrëmjen e së hënës. Policia ka identifikuar autorët, dy prej të cilëve janë në kërkim dhe një prej tyre është shoqëruar nga policia. Ai pohon se është ndaluar nga një automjet, personi brenda të cilit e ka ofruar që ta qeras me një kafe dhe ndërkohë që ai ka hipur në makinë zhgoditur prej tyre, duke marrë plagë të rënda në kokë dhe në trup. I pa do më dhëmë pa e njojtu si persona, po më përqyën do më se më foli profesor njëri edhe sa do t'gjiras një kafe. Edhe i po në makinë. Në makinë pasaj vetëm në një rrungë, gati jo kryesore, edhe aty pasaj ngoditi me grush, tre shoferi dhe dy tjerë. Qëfar makinë ishte? Duke se ishte një Audi. Për mediat, Laçi ka deklaruar se nuk ka patur konflikte të mëparshme dhe nuk ka asnjë dieni se kush mund të jenë personat të cilët e kanë dhunuar. Ata më tregojnë mua që kanë konflikte me mua. Asnjë gjë. Goditi pa pritur. Bam bam. Po në momentin e goditjes parë, domethënë dola unë makina. E pastaj u çova në këmbë, se vrasën shesh, u çova në këmbë edhe i gatuati. Atëherë i kanë futur në makinë ta ikën. Të çfarë moshe ishin personat? E vot, ishtë moshë ndryshme. Pasaj shkuat në shpi? Jo, futa në një mënda aty, sa pastrojnë që atë mënda jaku, edhe pasaj mora një person që punonte me bakti aty, që të mitë një taksi e të vijan shpi. Keni pasur në ilë konflikti që mund të dyshone? Jo. Ka qenë gjithë njërja e papritur? Jo. Po kuptoj, ako mas po arritë kuptoj. Arsyen, përse? Të gjithë shka mbetet për të zbardhur nga policia.